Ndërkohë, do të shkojmë pak edhe në Vlorë, çfarë ka prodhuar aksioni gjatë ditës së sotme? E kam kolegun Armand Xhelili. Armand, çfarë ndodhi sot në Vlorë? Po, përshëndetje. Në fakt, ndryshe nga qytetet e tjera, aksioni në Vlorë ka nisur disi me vonesë, kjo për shkak të një takimi të cilën kanë realizuar në ambientet e prefekturës, funksionarët e policisë së shtetit asaj të bashkisë, por edhe prefekti. Gjithsesi, rreth orës 10:30, policia bashkiake në bashkëpunim me policinë e rendit kanë dalë në aksion për të gjitha ato plazhet të cilët nuk kanë marrë leje apo nuk plotësojnë kushtet për të ushtruar aktivitetin e tyre. Në fakt, deri më tani mund të jenë mbyllur dikun tek rreth 7 ose 8 plazhe. Gjithsesi, policia është edhe në fazë verifikimi, pasi janë 220 stacione e plazhesh të cilët operojnë për gjatë ditë bregdetare të bashkisë së Vlorës. Përfshi këtu që nga Gruderi dhe Avjosës ose nga plazhi i Droborit, nga plazhi të Zvërnecit deri në Orikum, aty ku dhe mbulohet via bregdetare nga bashkia e Vlorës. Në fakt është një operacion i cili po vijon ende në të pozicionuar në tre grupe, në plazhin e Vjetër, në plazhin e Zvërnecit dhe në zonën e Orikumit. Janë pikërisht tre grupe policore të cilët janë duke verifikuar, por edhe duke mbyllur ato subjekte të cilët nuk ushtrojnë ose nuk kanë marrë të drejtë për të ushtruar aktivitetin e tyre. Nga 220 stacione plazhin e Vlorë, 150 kanë marrë lejen parimore, janë duke bërë derdhjet e pagesave në bashki, më pas për të marrë konfirmim nga Ministria e Turizmit. Gjithsesi, edhe këto nuk duhet të lejohen sipas informacioneve nga zyrtarët e bashkisë së Vlorës për të ushtruar aktivitetin e tyre. Janë vetëm ato plazhe të cilët tashmë kanë dokumentin, janë ndarë parcelat, kanë bërë detyrime në bashki, kanë aplikuar në e-Albania, kanë marrë konfirmim nga Ministria e Turizmit, janë të pajisur me roje plazhi, janë edhe me piketat. Pra, janë vetëm këto plazhe do të ushtrojnë aktivitetin për gjatë vjes bregdetare të Vlorës. Faleminderit Armand për gjithë sasollën në vëmendje. Ndërkohë ndjekim pak edhe intervistat që ke realizuar për të kuptuar se çfarë ka ndodhur atje. Për sa i përket aplikimit dhe ushtrimit të veprimtarisë stacion plazhi, subjektet tashmë e kanë kryer aplikimin, pasi është hapur faza e parë që prej 17 maj dhe deri në 5 qershor. Janë kualifikuar deri tani nga GTSH-ja, pra Ministrisë së Turizmit, 153 subjekte, të cilët në emailin e tyre si subjekt privat, si stacion plazhi, u ka ardhur aprovimi në miratimin në paraprak, në parim. Dhe pasi marrin këtë miratim në parim, drejtojnë pranë bashkisë Vlorë për të pajisur me mandat pagesën. Deri në momentin e lidhjes të kontratës, subjektet duhet të kenë në fakt, pra në stacionin e plazhit, emailin e miratimit në parim dhe pagesën. Është dhe situata në fakt në Vlorë, që si çfarë do prodhojnë në ditët në vijim, nëse do të ketë në rrugë zyrtarë ndonjë komunikim për ta shpjeguar gjitha këtë problematikë.